i lumet e bashkua zërave tjerë nga partia demokratike për paralemrimin e ti serios që ju tjepin të reqin pare 12 nëntorë, se në 12 nëntorë, si që tha dhe Edi Paloka, njerëzit mund të mërinë në zyrën tuaj. Niveli i bisedës, niveli i përfaqësimit njerëzve që fatkesisht ende ju besojnë këtyre personazheve tragjikomik të historisë sonë bashkohore, është kaq i ulët sa që akoma engatrojnë pushtetin që buron nga populli me muret e një zyre dhe akoma mendojnë raportin me përfaqësimin dhe raportin me mandatin qeverisës si një raport me mure dhe me zyra dhe si një raport force me paralajmërime dhe kërcënime, cilat unë i neveris në këtë kohë, që është një kohë shumë specifike dhe vështirë për gjithë bashkësinë euroatlantike të cilës ne i përkasim dhe që nuk është një kohë e lehtë për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Këta meritojnë vetëm neveri dhe përçmim. Nuk meritojnë asgjë tjetër sepse janë realisht ferra në përkëmbët e Shqipërisë dhe Shqiptarëve në këtë fazë jo të letë historisë. Ju do jeni në 12 nëntorë në zyrën tuaj, apo s'karënësi? Që lidhe ka kjo, se këtu nuk jemi duke shkruar bashkarisht këngën e retë ose kukës. Këtu jemi në një vënd që është një vënd demokratik, është një vënd i NATO-s, është një vënd që po negocion për të ndarësuar në Bashkimin Evropian, dhe nuk mund të flitet dhe nuk mund të mendohet në këto terma, a do jesh ti në kull kur të vi hasmi, apo do lësh kullën dhe do t'ja lësh në dorë shkjaut. Këto janë marrëzi.